Valentina Xhelaj lindi në periferi të Detroitit nga dy prindër shqiptar që kishin emigruar drejt Shteteve të Bashkuara nga malësia e Malit të Zi. Ajo thot se babai dhe nëna e saj punonin shumë që katër fëmijëve t'u ofronin një jetë mirë dhe mundësi për shkollim. Por familja kishte edhe një anë të errët që nuk e lejoi Valentinën të kishte një fëmijëri normale. Ajo ishte dëshmitare dhunës së vazhdueshme fizike të babait ndaj të ëmës. Por t'u shmangur këtij realiteti në shtëpi, ajo zhytej në mësime. Sot, si punonjëse e sistemit shëndetësor në Detroit dhe aktiviste kundër dhunës në familje, zonja Xhelaj e shikon burimin e dhunës në familjen e saj tek mendësia patriarkale një familje konservatore shqiptare, që ndërsa përpiqej të ruante traditat, nga dal po asimilohej drejt kulturës perëndimore. My father physically and emotionally abused my mother my entire life. Baba im kishte abuzuar fizikisht dhe emocionalisht me nënën gjatë gjithë jetës. Në atë kohë nuk e kuptoja nëse ishte pjesë e kulturës sime, kishte lidhje me Amerikën apo çfarë ishte. Isha shumë e utuar si fëmijë. Kur u rita kuptova që kjo ishte dhunë familjare dhe se nuk ndodhte vetëm në familjen time. Ndërsa rritesha, abuzimi fizik dhe psikologjik ishte i dukshëm. Kishte raste kur nëna ime përfundonte në spital, ndërsa babai në burg. Pas 23 vitesh martesë, nëna e Valentinës vendosi t'u jap fund vuajtjeve, duke u larguar nga shtëpia dhe duke kërkuar divorcin nga partneri abuzues. Por liria ju mohua 6 muaj pas këti vendimi, më 19 mars 2008, kur bashkëshorti Gjergjo Xhelaj, në atë kohë 27 vjeç, vrau Marie Xhelaj në 38 vjeqe, në vend parkimin e një kishe në qytezën Shelby pranë Detroitit, dhe pastaj kreu vetvrasje. You know, domestic violence doesn't discriminate. It happens in every culture, no matter where you are in the world. Dhuna familjare nuk diskriminon. Ajo ndodh në çdo kulturë, pa marrë parasysh se në cilën pjesë të botës je. Ka të bëjë me pushtetin dhe të qenit në kontroll. Besoj se ajo që nxiti këtë ishte ndarja e nënësime nga babai 6 muaj para se të ndodhte vrasja. Gjatë asaj kohë, babai im kaloi në depresion dhe ishte i zemëruar, sepse humbi pushtetin dhe kontrollin. Për fat keq, nuk u befasova nga ajo që ndodhi. Valentina fajson edhe hallkat e zinxhirit të sistemit që duhet i kishte ofruar mbrojtjen e duhur nënës së saj. Unfortunately, the system at large failed my mother. Për fat të keq, sistemi në përgjithësi dështoi në rastin e nënës time. Gjyqtarët dështuan. Dështuan njerëzit që nuk e besuan dhe vazhdojnë të dështojnë gjithandej në botë. Edhe kur nëna ime ndroi jetë në vend të ngushëllimeve, kishte njerëz që më pyesnin se çfarë kishte bërë nëna ime që të meritonte këtë. Të jem e sinqert, në atë kohë nuk dija si të përgjigjesha. Më lëndonte. Por ajo që ndodhi pastaj më rriti dhe më motivoi për të punuar si aktiviste që njerëzit kuptojnë se askush nuk meriton të nënshtrohet dhunës familjare dhe aq më pak të vritet. Valentina ishte vetëm 18 vjeçare dhe sa kishte filluar studimet në Universitetin e Michiganit. And I wasn't prepared for the outcome of that, but we were able to, as a family, kind of move forward. Nuk isha gati për atë përfundim, por prap arritëm që si familje të ecnim përpara, të planifikojmë funeralet, të varrosnim prindrit tanë, dhe t'i shpjegoj motrës së vogël, e cila ishte 8 vjeç në atë kohë, se çfarë kishte ndodhur. Por sinqerisht, është shumë e vështirë t'i shpjegoj e një fëmije të vogël, që jo vetëm njëri, por dy prindit e saj nuk jetonin më, në një kohë kur dhuna familjare është e parandalueshme. Sot Valentina është një grua e arsimuar dhe e pavarur, por edhe një zë i fuqishëm për të gjitha viktimat e dhunës familjare dhe seksuale në botë. Në fokus të punës së saj është edhe pozita e grave shqiptare. We need to talk about. Duhet të flasim për këtë dukuri si komunitet, ose në të kundërtën do të vazhdojmë të humbasim shqiptar. Dhe kjo nuk është ajo çfarë duam. Nëse vrasim një grua, kemi vrarë shumë njerëz
dhe po lëndojmë dhe thyem shumë të tjerë. Po lëndojmë fëmijët, po coptojmë familjet. Megjithatë, aktivistja shprehet optimiste se gjërat po shkojnë në drejtimin e duhur. Seeing women in leadership, duke parë gratë në postet larta politike, numrin e rritje të grave të arsimuar, arsimin e tyre si sipërmarrëse, besoj se po lëvizim në drejtimin e duhur. Dhe po shoh shumë burra, qofshin shqiptar apo të kulturave të tjera që po mbështesin gratë. Kjo është diçka e bukur, shumë hapa në drejtimin e duhur. Një burrë si ky Valentina thotë se ka në krah. Ajo shton se martesa nuk ishte një vendim i vështirë, pavarësisht asaj që ajo kishte përjetuar si fëmijë. You know, I fell in love with my husband. I married and thjesht rash në dashuri. Jam martuar me një italiano-amerikan me të cilin jemi në një marrëdhënie të bukur dhe të shëndetshme. Martesa nuk është e frikshme kur e di se po trajtohesh në mënyrë të barabartë. Ndjen dashurinë dhe mbështetjen, nuk ndjehesh e braktisur. Nuk ka abuzim emocional dhe psikologjik. Nuk do të gënjej, nuk e kisha pritur kështu. Por ash kokë e këmbë në dashuri, diçka shumë e bukur dhe jam e lumtur në martesë. But I fell head over heels and it's a beautiful thing. I'm happily married. Të dhënat e fundit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë tregojnë se dhuna ndaj grave është dukuri alarmante, pasi 1 në 3 gra në botë, rreth 736 milion, gjatë gjithë jetës së tyre përjetojnë dhunë fizike ose seksuale nga partneri, ose dhunë seksuale nga një i huaj. OBSH njofton se dhuna fillon që në moshë të re, ku 1 në 4 gra që janë në një marrëdhënie, përjetojnë dhunë nga partneri kur arrin në mesin e viteve 20. Për zërin e Amerikës, Burim Goxhuli, Washington.